Vaskera plejte, unë jam Shqipran Sali edhe mirë se vini këtë video. Sot kam e kaltu se qysh me boj chat glitch. Chat glitch më nëshme përdor me në videot YouTube-ës, Instagramit, TikTokit, naj vlog, ose edhe naj music video. Unë e videon kam e bo në Premiere Pro edhe glitchi është shumë i lehtë më bo. Kam një video të idealit që është të kësy breakdance edhe për momentin është slow motion. Po na këta mujna me shpejtu, klikojna me djathën edhe shkojmë te speed and duration. Edhe për shembull për 100 e bëjna 200 që me u dok lëvizja normale. Edhe krejt që kena me bo është me duplifiku qëtë video. Nëse të me duplifiku e man aletën shtypt edhe veç e ban drag and drop manal. Qëta mund është me bo rename, për shembull video originale, nëse dën mos me të përzi, edhe kje e dyta mund është me bo rename duplifikuar. Te që kjo originale nuk kena me bo kur gjo, po te që kjo e duplifikumja. Shkojna te effects këtu edhe e lypum efektin e por që është Posterize time. Posterize time e mundësën videos me janë ndryshu frame rate-at. Dhe më thonë tash video i ka 24 frame për sekund. Na kena me tentu mja bo dikon nër 10 frame. Për shembull nëse bojnë ashtu numrin 2 i bjen bani 2 frame për 1 sekund. Qëp i bjen video ka më konë shumë glitch, shumë kadale ka me shku. Po nëse këshim bo numrin 1 i bjen 1 frame për sekund edhe shkon se kur më konë të bo foto ose snapshota. Pe kuptën e se që është esenca. Po në këtë rast e këshim lon dikon 6, po na kena me shku te effects edhe kena me lyp prap luma key te king e keni edhe e ban drag and drop te video e duplifikuar. Nëse nuk i shene qëtë effects këtu, do një me shku te window edhe me lyp të effects edhe effect controls, do me thonë tani ju dolin këtë dyja këtu. Tash shkojna te effect controls e video duplifikume edhe shkojmë te luma key. Tash shko threshold edhe cut off. Nëse numri te threshold është i madh, për shembull offer 100 i bjen mojt bordat e hekit zezat. Sikur në këtë rast me bu cut off tash, i bjen që dbordat është i mojt, qako brightness, edhe qako ze është i hek. Po nëse e ban të kundërtën, do me thonë threshold me lon, dikun ka 30%, e vrini që dbordat i ka hek, e zezat është të i lon, sikur në këtë rast qështo. Tash mundësia të ju është qysh dëni ju. Po në këtë rast pe hekit bordat edhe pe lo efektin ma shumë me u konë të ky djali, masi që është të këcy. E kisha lon dikon 33% këtu, edhe cut off e kisha bo ko gjasi shumë, dikon 56%. Te qëtë vjetë e zezë realisht nuk ka kur gjo në background, nuk do me thonë me kone zezë kja. Por mi u kalzu ma let që nuk ka kur gjo në background, do me thonë që aje pjesa zezë është kur gjo heq. I bjen me shku te Qysh këtu, edhe me shku te transparency grid, edhe kalzën veç qka kitë selektume. Qka në këto 4 urat kështu ona që i bjen që s'ka kur gjo. Po na këta pe hekum se pe dina që s'kena sen, po momentin që ti e aktivizon videon nër fundit që është, i mlën që ato sene që ti i ke pas, që si ke pas heq në fakt. Peshene që vija u bo e kuqe që i bjen lyp me bo rendërim, se video nuk mënë më bo play shumë smooth, por me bo rendërim e klikojna i-en që i bjen input edhe o-en që i bjen output edhe klikojmë enterin. Edhe tash mujna me këqyrë se qka kena bo. Da me thonë për vrendit që trupi i këti djallit vjen pak si me vones edhe mu që ke po më pëlqen shumë. Gjatë gjithë kohës më në me ndryshu posterize times, da me thonë me lon non-stop për shembull 6 frame, më nësh me bo frame ma pak, frame ma shumë, kjo vorët prej teje, po më nësh edhe për shembull një pjesë videos me lon 6 frame, një pjesë videos më nësh me lon 2-3 frame. Sigur në këtë rast për shembull qëtu në mes po du me lon prej 6 frame në 3 frame, edhe i bjen që njëherë bëhet play qështo, tani shkën të u këqit ma shumë, tani prap mundët më u këthy në normale. Edhe tani për shembull komplet këta mund është me bo nest edhe me ja qit një fake movement, për shembull një lëvizje që është fake, edhe me u duk sikur video po lëviz pak ma shumë, wide për shembull mund po edhe extreme motion, edhe do më thonë video në fund mund më nadol qështo. Okej, njës që keni tutorial shumë i shkurt, shpresoj që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy bëne like, po që do m'ju bashku channelit për me posta ma shumë kësi video, bëne subscribe, bëne follow në Instagram edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out!